Përshëndetje dhe mirë se erdhët në vlogmasin e parë të 2022-shit. Për të gjithë ju që nuk më njihni, unë jam Roala dhe ju uroj mirë se ardhni në familjen tonë të madhe virtuale. Në rast se nuk keni ende regjistruar dhe që të mos humbisni asnjë vlog mbas këtij viti, mos harroni të klikoni në zërin subscribe. Po. Erdhima në fund për yulla që bëjmë vlogmas, për yulla e festave. Nëse ka diçka sepse më pëlqen stina e dimrit, është vetëm për festat e fund vitit. Tashmë është viti i tretë që bëj vlogmas këtu në kanalin tim në YouTube. Dhe mezi e kam pritur këtë për yull dhe sot, si në dy vitet e mëparshme, vlogmasin e parë do e hapim duke vendosur pemën. Në fakt ka 2 ditë erit që po kërkon të vëm pemën, të rregullojmë shtëpinë, të vëm dritat. Prandaj sot do ta vendosim, do ta sistemojmë të gjithë shtëpinë. Ja, siç e shikoni këtu, hoça të tendën e erit, do vëm pemën. Këtu kemi gjërat e vjeshtës, të Halloweeni që i hoqa, sepse isha akuma ato si zbukurime. Por, si në vitet e kaluara, por edhe ashtu si që ja kam shpjeguar edhe në Instagram kur me keni pyetur, edhe pse vlogma si rregull është të bësh një video çdo ditë nga data 1 deri në 25 ose 24, nuk e di fiksa mam si është, unë nuk e kam mundësinë që të bëj video çdo ditë. Nga mungesa kohës sidomos, sepse normal nuk është fakti thjesht të bëjmë video, por edhe të editohen, që normal ajo me merr kohë, plus edhe ndonjëherë më duke sikur çdo ditë çfarë kam për të treguar, por gjithsesi ju premtoj që do mundohem të bëj video sa më shpesh. Por në rast se nuk shikoni video çdo ditë nga Roala, mos u mirakosni sepse si që thash, pra nuk kam mundësi të bëj video çdo ditë. Luce. Ja, ku kemi edhe Eri. Faleminderit. Nga si alë sa firmët. Po, tani do të rëgoj diçka shumë të bukur. Sepse, para se të njësi normalë të nxjerrin zbukurimet e festave, sepse akoma që kemi nxjerr, do njësim këtë video me një haul. Këtë dimi në tolë, në Mozga Bofsha, me kontaktoj një faqe që kishte një faqe online që shiste po thuaj se gjithë shka nga roba, gjera për femi, për shtëpin, për kafshet, zbukurimet e tjerë të tjerë dhe quhet haul. Nuk e di nëse kam shqiptuar të mamë, do juve di kuptu emrin dhe unë si shash nuk e qatë gjua si njëherë si faqe dhe më ofruan një bashkëpunim dhe thash, ok, pse jo, të provojmë njëherë se si janë këto produkte. Atëherë, kanë ardhur, mund të them që nuk kanë ardhur të gjitha gjërat që kisha kërkuar unë, sepse në fakt shumë gjëra rase unë kisha marrë shumë zbukurime, duke qenë se vinin festat. Dhe po shumë gjëra, në momentin që unë po e porosisja, më dilin pastaj jo të disponueshme, sepse me sa duket ishin gjithë turur duke bler, domethënë zbukurime dhe është mëse normale. Por të paktën gjëra që kisha porositur më kanë ardhur, përveç sa gjëra ndryshe, sepse mungonin sa gjëra dhe në fundit ta shikon nëse mungon diçka, fusi diçka ju çfarë të doni. Atëherë, ju them që në fillim, nuk është se është në një cilësi wow, por për çmimet që ka, që do ju lë edhe poshtë edhe linkun e websajtit, do thuash që raporti i cilësi çmim është okay. Por mos prisni materiale wow. Nisim me të parën, që është kjo ora. Shumë e lezeqme, elegante. Kjo më pëlqeu tepër. Akoma se kam vënë, madje ka edhe këtë gjën këtu për që të nisë të funksionojë. Dhe është fiksa mama edhe për krahun tim të dobët, sepse këtë ripin e ka si jo cop, po si jo hekur, nuk di si ta shpjegoj, por që shumë e lezeqme. Pastaj mora edhe këto këpucet për Erik që i ka veshur sa i shikoja ditë që erdhën dhe bëj dritë. Nuk dalloj shumë tani se ka shumë dritë, por janë shumë të lezeqme. Tani këtë gjë në fakt s'kam porositur unë, por me siguri ka zëvendësuar me ndonjëri nga produktet që më kam kërkuar dhe nuk ka qenë disponibile. Atëherë më duket si diçka për fëmijë. Si ato gjërat 1500 lekë që shiten. Ka dhe dritë, e drita funksionon, ku është. Tada! Nuk duket shumë, okej. Okay. Është diçka që nuk i bajmë në çmime sinqerisht, por mund të futen një vetë ke website-i dhe t'i shikoni. Pastaj, kjo më përqen shumë, që kur e pash, është nga këto... Për që t'jam djeri që të manë. Nga këto copa, më thënë litare që vendosen ke pema, por që është me dritë. Dhe besoj që do japi një efekt shumë të lezeqme, akoma se kam provuar nëse funksionon, por kur të vendosim sot zbukurime, do e shmen bashkë.
dhe mora edhe këtë këto dritat që janë për perde. Kanë edhe këto, në fakt e kisha porosi, kemi bler edhe një palë tjera që kemi marrë në Amazon, po këto e kisha porositur përpara, por nga që nuk e dija se çfarë produkte është pasaj do me vinë ose jo, nëse ishin të disponueshme, por si të tjera, por besoj që një do vëmë në sallë, një në llom. Pra që kanë edhe këto kapset për të perdja dhe janë këto drita që janë kështu të gjata që vinë të varura. As këto si kam provuar, a që kam me kështu me USB lidhja. Një blerje tjetër që ok, aty ishte fajin që nuk e lexova mirë për shkrimin. Kur bëhet errësirë që bëhet bujo, Eri ka dritën e vet. Pico beo, pico beo, eju, pico beo, pico beo, pico beo, pico beo. Kemi atmosferë në festave. Si që përthoja, pas një nga të, kemi pas që të topat e mëdhej dëbora që kur shumë dhe duke si por bjen dëbora dhe ishin dy modelet të ndryshme dhe me përqyën shumë, thash diçka për zbukurim. Në fakt, ishte goxha lirë, po thash, okej. Dhe kur më erdhi pako, jo ishte edhe kjo, thashë unë që kam porositur. Pas ka qenë gjithse. Më thani ishte këtë top, më thani ishte top tamam. Për të thonë zbukurim, më ishte gjithse. Ok, këtu më thënë që është fajim që nuk e kam lexuar për shkrimi. Por tani daj. Ok, nice. Por porosita dhe një gjupë shumë të lezeqme ose një gjibox të kuqë, se ta diçka të kuqe për festa. Dadadam! Është për tani të vështë, ta shikoni të mamë këshu. Nga marrë masën ma, edhe pse tek mango të fakt me duke pak e gjërë, po thash këto gjërat, se kinese ja, normale, të themja të që është, i bëjnë zakonisht masat të vogla. Po që... Po e ka këtë gjërë këtë? Po që të këmëngët me bje pak i gjëra, po më duke të mu. Më thoni ju si... Të nuk është se shumë i trash, po patën e ka si me push këtu. Ka këtë ripin këtu që mund të... ngushtoj pak këtu që të bëj pak bel. Aja, ka kap flokët. Nuk është e keqe, dhe... To, nuk është se ishte as shumë e shtrejt, nuk është në njën për festa kishin edhe ullje. Dhe... Qa të ndi? Po do ham drejtën dhe pak. Facemo la papa tra un po. Dhe para se të nisim normal të rregullojmë dhe pemën, më qenë se po shkon ora 12, të bëj dhe drejtën dhe kam menduar pilaf me grosh. Më thonin që dyve pëlqeni, se mua më pëlqen shumë. Doja të bëja grosh, por nuk kam mjaftueshëm bukë në shtëpi, kështu që po bëj pilaf me grosh. Atëherë, si gjithmonë, hapi gjitha zbukurimet mbi tavolinë, të janë më shumë gjëra të bërë në pemë, ato më shumë zbukurime për t'i vendosur në përvande, të ndryshme, dhe aty është pema. Tani të shoh pak që mos të bëj një katres në gjyrash, po të mundojmë të vazhdojmë dhe mos të të rejat këto lule që kam blerë si vjetë. Aty është rënisi me Erik, Erik është gati në gjumë. Aja. Kemi një problem të vogël me qimiqës, janë gjithkur në pemë të futura. Skifo. Shku në pemën jashtë. Zbukurimet për si vjetë do jenë qimiqi. Tani kam vendosur thjesht pemën me drita, trenisi me Erik vajtën poshtë tek lodrat. Dhe këtu është akoma një super rëmuj. Por a kjo që mora tek ajo ai website-i shumë i lezetshëm, dhe fakti që ka drita, edhe nuk është shumë i gjatë, u mora normal më të gjatin që ishte. Do të duheshin dy, por vazhdojmë tani me zbukurimet tjera.
ani për të ardhë, burri ka kërkuar pastiçe. Ha këtu në këto sallat. Dhe po një stabë, ka me bërë një dushë dhe erë. E së fillon një javë re. Përsa, pas 5 ditësh, do nisemi në një udhëtim shumë të bukur. Okej, në një vend që e kemi parë dhe herë të tjera. Në fakt, ishte plani të shkonim diku tjetër për më shumë për më gjatë. Nuk e si ja kam folur për një vlog, por që nuk më dhanë leje. Por, vetëm një mini udhëtim shumë të lezetshme, sepse kemi një ditëlindje shumë të rëndësishme. A kemi që ditëlindje janë të rëndësishme, por kjo është shumë rëndësishme, më shumë, le të themi. Ndërkohë Eri po knaqet me pemën. Taj. Lui me dame. E tu albero? Shpar tha, po pse pe mama dhe tha nuk bën tha jingle bell si e vogla e mami tha se mish. S'kemi kështu pem të avancuar të... Ka që teknologjike s'po mirë fjalla që ta bëj jingle bell dhe pe maj malë. Duket shumë e mirë. Duhet si e djegur pak në farë, se ndërko po i bëja Erik këto larjet e hundes, lavajin, lazali, si që në shqip. Bravo! Por që përvej se pak të djegur e si për duket që ka dalë shumë e mirë. E dini sa ko kam pa ngrën panetone dhe pandoro. Këtë kam diku tek 3-4 ditë që i kam marë. Dhe hajtë sot hajtë nesër dhe ok, besoj dhe sot është ta mëmë dita e duhur për që se kemi vën edhe pejmen edhe pëse si pas meje panetonin dhe pandora mund të hajnë që të vitin. Atjer, unë zakonisht si panetonet, si pandorot i kam shumë i natë me këto me rushin e thatë shumë. Në thënë, ju vetëm rushin e thatë, e kemi parasysh që janë ata si copsa katrore, portokalli me portokalli në duke që janë. Guptuat për portokalli me portokalli. Nese. Por, këtë e marë, edhe më thënë zakonisht e kam qefë shumë bosh, ose me qokolat, o me pistakjo, ku dio. Po jo me këto. Por kjo, kjo modeli, është super i mirë, se më përqen një e pjesa sipër që është me bajame. Provojeni, se është super, super i mirë, ja për alert të dhe pak se kodat që ta shikoni, provojeni. Kjo më ka bërë të kute 6 ose 7 euro në muska bofshë. A një ta presjen, sepse Erik dhe Renisi duan panetone dhe normal të hapëm un pak. Qa është gënjimi se kjo pjesa kështu me këto bajame duhet jetë gjithë kund dhe nuk pas ka gjithë kund. Vjetë ka pas qëm gjithë kund kure mirë, janë e se më duha këtë pjesën të usën për qëmë. Dhe me panetonin, unë përmbyll këtë vlog master parë këtu. Shpresoj të këtë pëlqyer dhe në rast se nuk dojnë të humbisni asnjë vlog masteri të këtij viti, mos harroni të bëni subscribe dhe të më mbështesni me sa më shumë like dhe koment. Shihemi në vlog masteri.